Të paguaj më shumë, por kjo nuk është e ardhur reale, sepse i gjithë kjo e ardhur do të vilet nga taksat tona, kur ne të shkojmë të furnizojmë makinën te karburanti, aty çfarë biznesi e paguan si akcizë në dogan, do na e marrë neve ke shitje me pakicë. Ndaj unë po them një fjalë që ju takon të ndërhyjnë në mënyrë urgjente dhe të shikojmë një fjalë që mos ta kenë qëllim dhe pikësynim parësor rritjen e ekonomisë me 3.8 apo me 4.8 dhe këto janë mashtrime. Sepse në qoftë se ne, me fjalë, nuk bëjmë një ristudim total të ekonomisë, me prioritetet dhe mundësitë tona, ne kemi vështirë, në qoftë se nuk rritet eksportet shqiptare, nuk do të ketë rritje të GDP-së. Nuk rritet GDP-ja duke u pastruar paraja, sepse nesër ky lloj mekanizmi do të kthehet në një bumerang. Dhe ne të shikojmë diçka çfarë ka ndodhur në Kosovë. Kosova në këtë drejtim është shumë lart nesh, para nesh. I ka dhënë një prioritet të jashtëzakonshëm prodhimit dhe industrisë së lehtë. Dhe Kosova është kthyer një eksportues në raport me vitet që ka si shteti i pavarur, jashtëzakonisht i fuqishëm në, po flas gjithmonë me resurset që ka Kosova, kurse Shqipërinë e ka beku Zoti. Dhe na kanë mallkuar këto horra që janë sot në pushtet. Ndaj unë them i fjalë që qytetarët duhet ngrihen, ta marrin zvarr këtë model politike, i cili me fjalë për hir të vërtetës, jo që nuk është kthyer jo në pengesë, po është kthyer në një mjet dhune për të larguar qytetarët dhe shqiptarët nga Shqipëria, për të larguar nga të parë tonë, për të larguar nga shtëpia. Do të vi një kohë me fjalë që në Shqipëri do të ngeli një mosh 60 e sipër. Kjo është një fatkeqësi. Kjo një fatkeqësi njerëzore e organizuar nga dora kriminale e këtyre që sot drejtojnë Shqipërinë. Atëherë, Zustava, për të mbyllur, ne përmendëm shumë probleme pra të vendit tonë dhe pyetja që shtrohet tashmë është edhe mbas deklaratave politike të kryeministrit shqiptar Edi Rama, pra sa i përket integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. A është tashmë gati Shqipëria mbas gjithë këtyre problematikave që përmendën të integrohet në Bashkimin Evropian dhe nga ana tjetër sa i përket këtyre çështjeve, çfarë do të kishte bërë ndryshe Partia Demokratike? Atëherë, ti marrim me radhë. A është gati Shqipëria për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian? Unë i përkas brezit të studentëve dhe dhjetorët 90. E kemi patur ëndërr dhe qëllim parësor që Shqipëria të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian. Vend anëtar i NATO-s dhe Shqipëria dhe Kosova janë një. Shqipëria don s'don Rama i përket Europës. Jemi pjesë e zemrës së Europës. Jemi histori e zhvillimit të Europës. Kemi një emër të jashtëzakonshëm, të parë tonë kanë qenë në fjalë, unë them një fjalë që kanë qenë, i kanë mësuar Europën se si luftohet, si që kanë mësuar italianët Europën se si ndërtohet. Dhe Shqipëria nuk ka destinacion tjetër, pavarësisht se Zoti Rama, jo pak herë kur don t'i tërheq vëmendjen Europës, sepse politikanët europian e kanë kuptuar modelin e shtirur të Ramës dhe i për t'i tërhequr vëmendjen në disa samite, takime, thot ka një shprehje, nuk është rruga e vetme Europa. Nuk është rrugën e shqiptarëve se nuk e përcakton Edi Rama. As Sali Berisha, as Osman Stafa. Rrugën e shqiptarëve e ka përcaktuar fati ku ne kemi lindur. E ka përcaktuar një pjesë e Europës. Është jashtë çdo lloj logjike, është e panegociueshëm ky lloj opsioni që rruga jon ka vetëm një drejtim në Europë. Ne kemi një aleancë strategjike me Amerikën. Jemi vend anëtar të NATO, sepse ne e dimi fjalë që shërbimin e jashtëzakonshëm që Amerika ka mbi 100 vjet që i ka bërë kombit shqiptar. Mirënjohja është një nga cilësitë më të vyra të individit, por edhe të një shoqërie. Pavarësisht se ne brenda vetes kemi harruar dhe të, pra, e kemi humbur dhe sensin e mirënjohjes si shoqëri. Unë në disa bashkëbisedime me miqtë e mi apo edhe me gazetar, ne po kthehemi pak nga pak si puna e atij pacientit që ka probleme me dhëmballën. Kur shkojmë ke dentisti, gjëja e parë pasi ai shikon që dhëmballa është e dëmtuar, ai na heq nervin apo vdes nervi. Unë kam frikë se kësaj shoqërie po i vdes nervi dhe kjo është shumë e frikshme. Kjo më dhemb jashtëzakonisht shumë. Ne kemi një mision, pra shoqëria ka një mision të edukoj klasën politike, kush do t'i shërbej qytetarëve për misionin dhe përgjegjësinë që ka marrë përsipër dhe të vazhdojë, kush në të kundërt hap krahun. Në Shqipëri ka njerëz. të jashtëzakonshëm. Shqiptarët kanë shkëlqyer në gjithë botën. Dhe i rikthehemi pastaj problematikave e Partisë Demokratike. Unë pak më parë citova kush janë problematikat e Partisë Demokratike. Unë gjej rastin nëpërmjet medias tuaj të transmetoj në mënyrë të drejtpërdrejtë. Opozita ka nevojë të ridimensionojë marrëdhëniet e saj me qytetarët. Tek qytetarët opozita ka ardhur momenti të ballafaqohet nëpërmjet një programi përballë kësaj krize. Një program emergjence se si mund ta shpëtojmë këtë lloj situate ekonomike politike. Këtu nuk bëhet më fjalë mi fjalë për kapjen dhe rënien e demokracisë. Këtu bëhet fjalë për diçka përtej kësaj. Sepse sot për hir të vërtetës, duke patur një braktisje të tillë të qytetarëve shqiptarë ndaj Shqipërisë, këtu po shitet pra Shqipëria është një ngjarje më e rëndë dhe nëpërmjet kësaj duke shpëtuar Shqipërinë, ne do të duke shpëtuar Shqipërinë dhe kombin shqiptar, ne kemi mundësi të shpëtojmë edhe institucionet, kemi mundësi të shpëtojmë dhe Partinë Demokratike, kemi mundësi të shpëtojmë dhe pluralizmin dhe demokracinë. Në këtë pikë ka ardhur për hir të vërtetës shoqëria shqiptare. Sepse shiko çfarë ka ndodhur. Ë në 2013-ën në Shqipëri pothuajse ka patur afërsisht rreth 90 deri në 100 mijë të punësuar në institucione shtetërore. Mm -hmm. Sot kjo shifër është 2.6 herë më e madhe, do të thotë që është mbi 200 mijë. Qartë. Ne e dimë mirë mekanizmin se si ushtron trysni dhe presion ai tek nëpunësit për të manipuluar opinionin dhe kur vjen momenti i zgjedhjeve ku çdo patronazhist apo nëpunës i shtetit është i detyruar të dorëzojë nga katër karta identiteti për t'i marrë në patronazh për votën. Por kjo çfarë ka sjellë? Kjo ka sjellë që pra një ditë bukur, sepse atë ditë edhe krimi bëhet njësh me pushtetin, dhe pasojat 4 vjet të shqiptarëve janë të tilla që kemi ardhur në atë lloj pike që njerëzit kanë frikë të reagojnë, kur në momente të caktuar frika është më e më e fortë, ka trysni më të fuqishme se sa kurajo, kjo është një problem i jashtëzakonshëm, qoftë për individin, qoftë për shoqërinë. Dhe kjo shoqëri duhet të zgjohet, duhet të reagojë, të mos pyesë as për Ramën dhe as për Saliun. Shqipëria është e shqiptarëve, nuk është nuk ka pronar Shqipëria. Shqipërinë na e ka dhuruar Zoti dhe i përket vetëm qytetarëve shqiptarë. Ky është mision. Misioni ynë. Dhe unë kam dëshirë t'i shërbej këtij misioni, sepse Shqipëria është ajo, është dashuria ime. Kam dashuri për Zotin, për familjen time dhe për kombin tim. Këto tre gjërat janë gjërat më të shenjta për një individ, mendoj unë. Ky është mendimi im si qytetar, si qytetar dhe si Osman. E qartë. Mirë, zoti Stafa, kemi arritur në fund, ju falenderoj për çdo informacion, ishte kënaqësi. Faleminderit juve. Duke mbyllur, e ndjej si detyrim moral, qytetar dhe politik që t'i them çdo çdo qytetari shqiptar. Data 17 nuk është për Sali Berishën, as për Partinë Demokratike. Është për çdo qytetar dhe për çdo shqiptar. Sa më shumë pjesëmarrje, sa më shumë pjesëmarrje, sa më shumë pjesëmarrje. Sa më shumë qëndrueshmëri, sa më shumë qëndrueshmëri dhe përballje, përballë këtij realiteti ku Shqipëria sot është në dorë të krimit. Unë ju falenderoj dhe ju jam mirënjohës për mundësinë që më jepni me komunikuar me ju dhe me teleshikuesit tuaj. Faleminderit. Faleminderit shumë, ishte tepër kënaqësi. Ju falenderoj. Faleminderit. Mirë, shikues të nderuar, kemi arritur në fund të këtij programi për ditën e sotme ku ndalëm tek problematikat dhe zhvillimet e fundit politike në vendin tonë. E mbyllim këtu për ditën e sotme, bashkë do të shihemi sërish nesër deri atëherë mirupafshim.